Kryeministri Serbis Albin Kurti ka thënë ditë më parë se ai si kryeministër i vendit nuk mund ta themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe, i cili është ndër kërkesat kryesore ndaj Kosovës sipas një marrëveshjeje për normalizimin e marrëdhënieve mes saj dhe Serbisë. Kurti tha se ai megjithatë kishte shprehur gatishmërinë ta përpilonte vetë një draft status për asociacionin në mars 2023 në orë, kur Kosova dhe Serbia kishin arritur pajtueshmëri për aneksin e marrëveshjes bazë. Unë kam ofruar të shkruaj draft statusi më 18 mars 2023 në orë, por jam refuzuar, por në anë tjetër më lejoni të theksoj si jam kryeministri Republikës Demokratike. Me që Kosova është Republikë Demokratike, kryeministrat nuk formojnë asociacione komune, ashtu Kurti. Për themelimin e asociacionit dhe kërkesat e të ndërkombëtarve ka folur eksperti i sigurisë, Ajrullah Tërnava. Ai thosë se formimi i asociacionit me ndërmjetësuesin ndërkombëtar i jep sinjal qeverisë së Kosovës që të mos hezitojë ta bëjë atë pavarësisht reagimeve. Për themelimin e asociacionit, Tërnava thosë se duhet të harmonizojë me kushtetutën e Kosovës. Kosova duhet ta shfrytëzojë maksimalisht potencialin profesional akademik dhe juridik për t'i dhënë status të asociacionit, atë formë dhe përmbajtje që do të jetë plotësisht e harmonizuar me kushtetutën, që nuk interferon me asnjë element në kompetencat e nivelit të lartë të shtetit, prapa kompetenca paralele të pushtetit të cilat do të rrezikonin në faza të mëvonshme stabilitetin dhe funksionalitetin normal të shtetit unitar, ashtu si të shpërcaktuar dhe me ligje dhe kushtetut. Është në interesin e Kosovës që asociacioni të themelohet në harmoni me ligjet dhe kushtetutën e Kosovës, dhe Kosova ta vazhdojë rrugën e zhvillimit të saj pa pengesa si shtet demokratik i pavarur, ku të gjithë qytetarët e saj i gëzojnë të drejtat e tyre të barabarta në përputhshmëri me ligjet e Kosovës, thotë Tërnava. Kosova dhe Serbia kanë arritur marrëveshje për formimin e asociacionit më 2013-ën, në një tjetër marrëveshje për parimet më 2015-ën.